Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Si që kemi përmendur edhe në bisedet e kaluara, Allahu subhanahu wa ta'ala u dërgoi Firaunit edhe koptasve sprova të lloj-llojshme, bela të lloj-llojshme, në mënyrë që të hiqnin dorë nga liksit, në mënyrë që të hiqnin dorë nga zullumi, karshi banu Israilve. Si që kemi rëfyrë, Allahu Azza wa Jall i goditi me thatësirë tokët e Egjiptit. Mandej i përmbyti tokët e Egjiptit. Mandej Allahu subhanahu wa ta'ala u dërgoi koptasve ushtri të panumërta karkalecash që shkatërruan të mbjellat. Mandej u dërgoi Allahu i lartësuar riçrat, të cilat u athithnin gjakun dhe u acoptonin trupat. Mandej Allahu i lartësuar u dërgoi bretkoca, të cilat nuk numëroheshin. Mandej Allahu i lartësuar i sprovoi edhe me gjak. Sa herë që marrnin ujë nga lumi i Nilit, uji u shndrohej në gjak të kthjellët. Asa nuk mund të pinin, as nuk mund të laheshin. E gjitha kjo, në mënyrë që t'i ktheheshin të mbarës dhe t'i largoheshin liksive. Mirë po, sa herë që Allahu u largon të keqen, ato ktheheshin edhe një herë punëve të mbrapshta. Shndroheshin njerëz edhe më të këqij, edhe më të ligj. Si pasojë, Musa alayhi salatu wasalam herë mas here detyrohej të shkonte në pallatin mbretëror edhe të ndërmjetësonte për Banu Israil tek Firauni, me shpresën se Tirani do t'i linte të lirë të largoheshin bashkë me profetin e Allahut drejt tokave të bekuara të Palestinës, drejt Shamit. Sa herë që Musa alayhi salatu wasalam shkonte tek Firauni për të ndërmjetësuar për popullin e tij, Firauni kërkosej edhe mbahej më të madh. Madje një herë Allahu i lartësuar na rrëfen se ju drejtua Musa duke thënë: Inni la adhunnuka ya Musa mashhura. Unë mendoj se ti o Musa je magjistar. Normalisht, ai e dinte mirë se Musa alayhi salatu wasalam nuk ishte magjistar dhe Musa nuk ishte të bënte magjin, por i thonte fjalë të tilla së pari për të tërhequr vëmendjen e paris, dhe së dyti mundohet të ndalte vrullin edhe trimërin me cilën dialogonte Musa alayhi salatu wasalam. Megjithatë, Musa alayhi salatu wasalam nuk e ndali vrullin, nuk ju venit trimëria të dërguarit Allahut, por e rrokullisi një fjalë të rëndë për nga Firauni, edhe i tha: Wa inni laqad alimta ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ardi basaira wa inni la adhunnuka ya fir'aunu mathmura. Me të vërtetë, unë jam i bindur o Firaun se ti e di mirë se gjithë mrekullitë me të cilat erdha nuk janë prej kujt tjetër veç se prej atij që ka krijuar qiejt edhe tokën, prej Allahut subhanahu wa ta'ala. Ndaj unë mendoj se ti do të shkatërrohesh. Unë mendoj se ti je shkatëruar tashmë. Çfarë përfitojmë prej këtij fragmenti të shkurtër kuranor, në të cilin Allahu subhanahu wa ta'ala rrëfen për dialogun për debatin më mirë, për debat ndërmjet Musës dhe Firaunit në fundin e surës El Isra. Së pari, Allahu Azza wa Jalla bën me dije se ateistat, ata cilët pretendojnë se nuk ka Zot, madje ata cilët pretendojnë se janë Zoti vetë, siç ishte Firauni, janë të bindur në thellësinë e shpirtit të tyre se krijuesi se mbas qijeve dhe tokës fshihet një krijues madhështor, në dorën e të cilit janë krijesat, në pushtetin e të cilit janë krijesat, në pushtetin e të cilit janë qijet edhe toka. Megjithse diçka të tillë nuk e pranojnë me gojë, e fshehin në thellë në zemrat e tyre.
Këtë e kuptojmë nga fjala e Musait alayhi salatu wasalam kur i drejtohet Firaunit se me të vërtet unë jam i bindur se ti e di mirë se ai i cili më ka dërguar me këto mrekulli është krijuesi i qiejve dhe i tokës. Edhe Firauni e dinte diçka të tillë. Kjo gjë do të na bëhet fort e qartë në momentin e përmbytjes së madhe, në momentin e shkatërimit të ushtrisë së tij dhe ngadhimit të Musait. Megjithatë, ai e fshihte një fakt të tillë nga mendjemëllësia, nga kibri. Dobia e dytë që përfitojmë prej këtij fragmenti kuranor është fakti se ai person të cilit i bëhet e qartë e vërteta, por se ja kthen shpinën, e ka fundin të afërt. Ai person e ka dënimin të pashmangshëm. Këtë kuptojmë nga fjala e Musait alayhi salatu wasalam, i cili kur i drejtohet Firaunit se ti e di mirë se mrekullitë me të cilat erdha janë nga Zoti i qiejve dhe i tokës. Në fundin e fjalimit të tij i thotë se prandaj unë mendoj se ti o Firaun tashmë je i shkatëruar. Ai i cili ja kthen shpinën porosive të Zotit, ai i cili ja kthen shpinën shenjave, argumentave që i sjell Allahu subhanahu wa taala, e ka fundin e tij të afërt. E ka dënimin e pashmangshëm në dynja për të mos folur për dënimin e ahiretit. Allahu i lartësuar është mirëbërës. Allahu subhanahu wa taala ja do të mirën robërve të tij. Prandaj Allahu subhanahu wa taala nuk i dënon, po i dërguar të dërguar, po i dërguar profet që t'ua bëjnë të qartë rrugën e drejtë nga rruga e shtrembër. Kështu ndodhi me Firaunin, kështu ndodh me njerëzit rëndom. Allahu i lartësuar thot në Kur'anin famlar: "Wa ma kana rabbuka muhlika al-qura hatta yab'atha fi ummiha rasula." Me të vërtetë, Zoti jot o Muhammed asnjëherë nuk i ka shkatëruar popujt derisa ka dërguar në mesin e tyre një pejgamber, i cili ka thirrur për nga mbara dhe u ka bërë të qartë dallimin ndërmjet të mirës dhe të keqes. وما كنا مهلك القرى إلا وأهلها ظالمون. Allahu i lartësuar thot, ne me të vërtetë asnjëherë nuk shkatëruam asnjë popull vetëse pasi ky popull u tregua zullumçar, ja ktheu shpinën porosive të pejgamberëve, ja ktheu shpinën udhëzimit. Kështu ndodhi edhe me popullin e Firaunit, për të cilën Allahu i lartësuar thot: "Wajahadu biha wastayqanatha anfusuhum dhulman wa 'uluwa. Fanzur kayfa kana 'aqibatu al-mufsidin." Thot Allahu i lartësuar për popullin e Firaunit, ata e kishin mjaft të qartë se shenjat me të cilat u ardhi Musa ishin nga Allahu subhanahu wa taala, por se debatuan, por se ja kthyen shpinën pejgamberit nga mendjemëllësia dhe nga zullumi i madh që kishte përfshirë zemrat e tyre. Në një tjetër kuranor, Allahu i lartësuar urdhëron dhe thot: "Wama kana Allahu liyudilla qauman ba'da idh hadahum hatta yubayyana lahum ma yattaqun. Inna Allaha bikulli shay'in alim." Allah nuk i takon Allahut subhanahu wa taala ta devijojë nga rruga drejt një popull që i është bërë e qartë e vërteta derisa t'u dërgoj argumente, derisa Allahu subhanahu wa taala t'u mësoi nëpërmjet pejgamberëve të tij se cila është e mira dhe cila është e keqja. Ata cilët e pasojnë të mirën, Allahu subhanahu wa taala i udhëzon, dhe ata cilët ja kthejnë shpinën të mirës, edhe pasi i bëhet e qartë, atëherë Allahu subhanahu wa taala i shkatërron në jetën e kësaj bote për të mos folur për dënimin e ahiretit. Kështu bëri Allahu i lartësuar me Firaunin edhe me popullin e tij. Megjithse e kishin qartë se Musa alayhi salatu wasalam ishte i dërguari i Allahut, e mohuan dhe si pasojë e mohimit, pasi u bë e qartë e vërteta, Allahu azza wa jall i shkatroi, ashtu siç do ta shohim në bisedat e ardhshme. Në këtë gjendje të vështirë, duke parë kokëfortësinë e Firaunit, duke parë gjendjen e vështirë të popullit të tij, atëherë Musa alayhi salatu wasalam ngriti duart nga qielli dhe u lut kundra Firaunit dhe koptasve. Allahu i lartësuar na tregon, na lajmëron për lutjen e Musait në surën Yunus.
Musa i drejtohet Allahut me këtë fjalë. وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا ليضلوا عن سبيلك. O Allah, me të vërtetë I ke dhënë Firaunit edhe pasuesve të tij pasuri të madhe, pasuri dhe pushtet, nëpërmjet të cilës ata mundohen të na largojnë nga rruga e drejtë, na largojnë nga rruga e udhëzimit, na largojnë nga rruga jote o Zot. Prandaj shkatërroje pasurinë e tyre, washdud ala qulubihim, edhe ngurtësoja zemrat e tyre. Fala yu'minu hatta yarawu al-'adhab al-alim, në mënyrë që të mos besojnë derisa ta shohin me sytë e tyre dënimin e dhëmshëm. Menjëherë Allahu I lartësuar na tregon se ju përgjigj lutjes së Musait. Qala qad ujibat da'watukuma fastaqima wala tattabi'ani sabila alladhina la ya'lamun. Në ajetin vijues Allahu I lartësuar na rrëfen se e pranoi lutjen e Musait, madje I shpalli të dërguarit I tij këtë fjalë. U pranua lutja e ju të dyve, pra Musait edhe Harunit, fastaqima, prandaj qëndroni, edhe mos pasoni rrugën e mendjelehëve. Rrugën e atyre të cilët nuk e dinë, nuk e njohin fenë Allahut subhanahu wa taala. I madhi Zot na bën me dije nëpërmjet këtyre dy ajeteve kuranore se menjëherë pas lutjes së Musait Allahu I përgjigjet. Pse vallë? Këtë na rrëfen profeti sallallahu alaihi wasallam në hadith të vërtetë. Thot Muhamedi alaihi salatu wassalam: ittaqi da'wat al-mazlumi fa innahu laysa bainaha wa bain Allahi hijabun. Ruaju, ki kujdes nga lutja e atij të cilët I është bërë pa drejtësi, pasi ndërmjet saj edhe Allahu subhanahu wa taala nuk ka pengesë. Allahu ja pranon lutjen dhe e shkatëron zullumçarin. Në këtë rast Musa alayhi salatu wasalam lutej kundër një zullumçari I cili I bënte pa drejtësi popullit të Banu Israilve, popullit të pejgamberëve. Prandaj Allahu subhanahu wa taala ja pranon lutjen. Madje Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në hadith të vërtetë na tregon se Allahu azza wa jall ja pranon lutjen edhe jo besimtarit, atij që e mohon Zotin. Nëse në një moment të vështirë I lutet Allahu subhanahu wa taala kundër atij që I ka bërë pa drejtësi. Ittaqi da'wat al-mazlumi walau kana kafiran. Thot profeti alayhi salatu wasalam, kia frikën lutjes së atij që I është bërë pa drejtësi, qoftë edhe jo besimtar. Elus Allahu subhanahu wa ta'ala t'i bëjë dobishme këtë që thanë. Deri në takimin e radhës. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.